Unë mendoj që Dursi gjithmonë ka pas mbështetje për LSI-n, por jo vetëm kjo, në, aktualisht ka një, si që, unë mund të them që jam një prurër e LSI-s për këtë vit, okay. Por si unë ndurë se LSI-s janë bashkuar një grup i mirë, juristës, ekonomistës, doktorës, o intelektualën qytetit Dursit, të cilët janë, nuk janë angazhuar më parë në politik, po janë pjesë e grupit tonë. Me gjithë atë pjesa më rëndësishme ndojë në këtë rast është të flasim për programin që ka LSI-a për Dursin, pasi programi ekonomia mendoj që është një epiqendër e programit LSI-s për gjithë Shqipërinë, por sidomos për Dursin ne kemi disa alternativa konkrete që mendojmë që janë të domosdoshme. Atëre, po, në kuadrin e programit ekonomik, zona Durrësi do të ketë dy zona ekonomike, një zona të lira ekonomike, të cilat do të shndrojnë këtë një pas Tiranës në një nga qytetet më të rëndësishme dhe me sigurisht do shtoj edhe punësimin. Mund të na flisni specifikisht për këtë projekt, për këtë dy zona ekonomike, të lira ekonomike? Faleminderit. Ky është një projekt që grupi jonë është marrë për disa muajsh. Kemi ndjekur për praktikat më të mira të botërore, siç janë rastet e Koreas, Jugut, Japonisë, dhe sidomos fqinjët tanë Meqedoninë, cilët kanë arritur me sukses të implementojnë këto zonat lira. Projekti për Durrësin është një projekt ambicios, pasi nëpërmjet krijimit zonave të lira do të krijohet përmirësimi i klimës biznesit për Durrësin. Kjo do të shërbejë si një hap direkt për tërheqjen e investimeve direkte në Durrës, rritjen e numrit të punësimit, po gjithashtu edhe rritjen e pagave mesatare. Ky nuk është vetëm thjesht një projekt ideologjik, po ne mendojmë që ai do të konkretizohet, pasi kjo do të shoqërohet paraprakisht me krijimin e një agjencie për administrimin e zonave të lira, të cilat do të krijojnë kushtet paraprake që ky model të funksionojë dhe të implementohet me sukses.